Jeta private tragjike e Victor Hugo's. Vdekje të hershme, dashuri, dhimbje, fatkeqësi. Victor Marie Hugo lindi 26 kort 1802, pothuaj 13 vjet pas shpërthimit të revolucionit francez. Ishte geniu i kohës së tij dhe i të gjitha kohërave. Nderimet e ceremonisë së vdekjes 22 maj 1885, 83 vjeç, u bën nën Arkun e Triumfit dhe varros në Panteonin e Parisit, i shoqëruar nga një kortezh prej 2 milion shpirtrash. Është baba i letërsisë franceze. Nuk mjafton në numërimi i veprave të tij në shumë fusha, si poet, dramaturg, romancier, frymëzues romantik, dizajnator, pjesëmarrës në konfliktin franco-prusian, deputet, senator, mbajtës i legionit të nderit dhe emri i një rruge në Paris. Edhe fjalët e tij të fundit: është lufta e ditës dhe e natës, shoh dritën e zezë. Përsëriten ende sot në shkolla, kur studiojnë jetën e turbot dhe veprën e tij. 13 vepra për teatr, 9 romane, 28 vëllume me poezi, 15 ese, edhe deri në vizatime e fotografi, pasionet e vona, por jo më pak të forta. Ju kundërvu Napoleonit, kundërshtoi dënimin me vdekje dhe ishte në favor të të drejta të grave. Perandoria e dytë franceze e dënoi me ekzil për 2 dekada. Mbrojti riovimin e sistemit të edukimit dhe të ligjeve aristokrate. Hyri në zemër të popullit me 2 nga monumentet e tij, Katedrala e Parisit dhe me të mjerët. Një tjetër grështë, zgjedhjet e 8 shkurtit 1871, sjelli në pushtet monarkët, por populli mohon këtë lloj ndryshimi dhe shpërthen një revolt të përgjakshme dhe mjaft të famshme, Komuna e Parisit. Përpara këtij represioni kundër komunarëve, Victor Hugo shkruante: disa banditë të vranë 64 pengje dhe ne ju përgjegjem duke vrarë 6000 të burgosur. Fama e tij ishte e pamas. Por zogu i fatkesis vinte vërdall. Në 12 tetor të vitit 1822 martohet me Adele Faucher, një mike e fëmirisë dhe disa vite më e madhe se ai. Një vit më parë kishte vdekur e ëma, Sophie Trebuchet, vdekje që kishte tronditur shumë. Nga martesa lindin 5 fëmijë: Leopold, Leopoldine, Charles, François Victor e Adele. Djali i parë mbjeton vetëm 3 muaj. Leopoldine i vdes pa mbushur të 20-tat. Charles vdes në moshën 45 vjeçare dhe François Victor në të njëjtën moshë me Charlesin. Vdekje as pak të mëshirshme këtu. Leopoldine bie nga varka në Senë, nuk di të natoj, i shoh që hidhet në ujë për të shpëtuar dhe të dy mbyten. Charles vdes nga tuberkulozi, Francis Victor nga kanceri. Përsa i përket Adeles, e mbijetuara e vetme i kalon ditët e saj në një spital psikiatrik për shkak të një dashurie jo korresponduese. Përsëri një goditje tjetër. Eugene, vllai i Victor Hugo-it, ishte edhe ai i dashuruar pas Adele Faucher-it dhe kur këta u martuan, u çmend dhe përfundoi në një çmendin. Fatkeqësisht ende nuk kishin mbaruar. I ndodhur në ekzil nga Napoleoni III, njohu Juliette Drouet, e martuar me një skulptor dhe më pas një dashnore e një milioneri që kishte quar më parë në Gjermani dhe më vonë në Bruxelles.
Nata e pare dashurisë ndodhi në shkurt të vitit 1833, datë që Victor Hugo e përdori në të mjerët për dasmën e Mariusit dhe Kozetës. Don Juan i padominushëm nuk rreshti së flirtuari dhe Adele e dënoi me një romans të saj me kritikun letrar Charles Augustin Sainte-Beuve, admirus i Hugos. Adele fusherë vdiq në moshën 26 vjeçare në krahët e Victor Hugos, i cili vazhdonte të ishte dashnor i Juliette Drouet dhe që mbeti për gjithë jetën deri në vdekjen e tij me 22 maj të vitit 1885. Juliette Drouet kishte vdekur 2 vite më parë nga kanceri. Hugoi nuk i shkoi në funeral, por shkroi në anën e pratme të një fotografie këtë fjalë: 50 vite dashuri, ka qenë ndër më të bukurat martesa. Për te ngjarjeve politike, shkrimeve, tragedive të fëmijëve të ti, qmenduri së vajzës të ti të vetme të mbjetuar dhe të të vëllajt të ti, për te dashurive të ti nuk ka ndodhur rastësisht. Romantikët, besimtarët e devotshëm të fatëve tragjike, hijet, qiparisat që rrethojnë varrezat, sigurisht edhe varrët, oguret e të mërshme, trishtimi, melankolia nuk besuan kur në dritën, në lumturin si dhe në gëzimin. Dhe Victor Hugoi e përmbushi përjetësisht këtë dekalog, këtë rregull të lojës, këtë denim, këtë labirint pa rrugdalje. Radio Lyra.